Pa tjetër që të jemi me kohën, kemi një byrek me të brëndshme, qep dhe oriz. Gjë që unë i kam kaluar në tigan, sepse nuk është se më del koha, dhe do t'i shtoj dhe orizin tani. Ja, të marrë edhe. Pra të brëndshme baktish, keci, apo qingji, apo vici. Do t'i shtoj dhe orizin. Të gjithë bimët, në energjik, krip, piper, kripën e kam 2 herë dhe nuk më duhet këtu. Një sekund. E përzjej dhe lë që lëngjet të përthithen. Dhe nëse unë këtu nuk e kam shplar orizin, nuk kam problem. Sepse në momentin që unë do bëj për mbushje, për risotto, për sultjash mua nuk më duhet të shplaj orizin. E lë të bëhet duke i vendosur edhe një kapak. Kemi gati gjithashtu edhe petët, që së bashku e lëm të zjejt jetë gati mbushja dhe të ndërtojmë pasi të kthemi nga pushimi i radhës, ndërkohë së bashku përsërisim recetën se çfarë përbërësish na do ky byrek, ky gatim, që ta vendosim më njëherë për të pjekur dhe ta marrim rezultatin, nëse doni të japni petët dhe keni kohë meqense jeni pushim, është një tjetër variant akoma më i mirë, byrek me mëlçi dhe qep. Një pako peta të pjekura, 3 qep të mëdha, 3 qep të bardha, të cilat do ka urdisen me të brëndshmet, mes të cilave do të jetë patjetër dhe mëlçia, 250 gram, 2 tufa ose 2 lugë gjelle me energjik, të thatë, oriz të zier, vaj ulliri, spec djegës për shije dhe për ta ngacmuar shijen dhe krip piperizi për të rregulluar shijen. Kemi gati mbushjen pra, kemi gati petat, bëjmë një pushim dhe rikthehemi për ta montuar, gatuar recetën e tretë. Mirë se erdhët në pjesën e fundit të hapësirës tonë të gatimit për të përfunduar byrekun me mëlçi, oriz dhe qep. E kemi lënë të marrë kohën e duhur për të gatuar mbushja, qepa, orizit të zjej dhe mëlçit. Shtoj vaj aromatik, që ka pak, siç tham, pak spec djegës, pak trums, një gjethe dafine, kudo mund ta bëj në shtëpi dhe mban në një kollaj. Shtoj pak këtu. Shtoj dhe një pec tjetër. Dhe të gjithë mbushjen ku unë kam të gjitha erëzat në energjik, 2 lugë, krip piper, pak fare spec djegës. Për kushdo. Nga mbushja, nga aromat që janë grupuar aty, duket shumë i mirë. Do bëjmë edhe pjekjen e duhur dhe do ta shijojmë këtë byrek, të cilën do ta përmbledh tani me recetën, që të bëhemi gati më pas të shërbetosim edhe baklavan. Petët. Të tilla. Unë e mbylla atë. S'ka gjë. Të hapim pra. Jo, mos u lodh, ja. Normalisht. Kujdesemi që ti vendos nga 2 pet. Të rrudhosura. Sërisht vaj. Ja, opa. Dhe normalisht peta e fundit, pra peta e fundit. Tani patjetër që i jap fundoreve
një ngjeshje, vaj, po të dëshironi ju mund të vendosni dhe ujë të gazuar, po të dëshironi, është gjithmonë opsionale që unë the. E marr, e vendos në furrë. Po. Byreku tani do ta pjekim se po të dëshironi ju, hurmat e arabis i vendosni në sherbet. Po. Dhe vendosin në pjesët boshullik që janë tek në prerjet e baklavaja. Baklavas, po. E ëmbël, bitë ëmbël, shumë të ëmbël, byreku me mëlçi dhe qep është në ekran, pet të pjekura, qep, mëlçi, në energjik duhet bollshëm, 2 lugë po, oriz të zjervaj ulliri, spec djegës dhe krip piper të zi për të reguluar shien. Kjo pra është ryeza jonë për festën e sotme të Bajramit. Të lumshin duart, festa të mbarat, bëfmirë gjithashtu. Fundjavë të bukur, ne do të takohemi pas pak, pas fleshit informativ, ju pres.